Nga këto 185 raste të testuara, 24 orëshën e fundit, kanë rezultuar pozitiv 20 raste. Deri këto momente, në total janë 1671 raste të dyshuara dhe prej tyre në total janë të konfirmuara me COVID-19 243 raste. Mbrëmjen e kaluar dhe mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë në repartin e smundjeve infektive pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, një pacient 62 vjeçar nga Durrësi, një paciente 82 vjeçare nga Tirana, të konfirmuar me COVID-19 dhe me smundje bashkëshoqëruese. Ka shkuar në këtë mënyrë në 13 numri personave që kanë ndruar jetë nga COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllimet e saj familjarëve të ndjerëve. Ju informojmë se aktualisht në shërbimin infektiv ndodhen të shtruar 77 qytetarë. 8 prej tyre tashmë janë në terapi intensive, ndër të cilët 3 janë të intubuar. Pjesa tjetër të sëmurëve janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Ndërkohë, në spitalin COVID-2, që tashmë siç dihet është Spitali Universitar i Sëmundjeve të Mushkërive Shefqet Ndroqi, kemi një pacient të shtruar me COVID-19. Lajmi i mirë është që gjatë 24 orëve të fundit kemi 8 pacientë të shëruar, duke çuar në këtë mënyrë numrin e të shëruarve në Shqipëri nga COVID-19 në 52.